Ladies and gentlemen. Makro jo, me në minin djem. Kjo do me pluma. Djem. Uzi, Adani, Armani, keni arm. Adeno, ha? Kom. Okej, okay, po. Nice. Ronaldo majt sharpi. E kalej rrugën joni? Ja, u kthy. Ama shumë lag o bro. Ku ej. What? A vë dënim plumat. Si vjerë ke shtëpia për vojë poshtë bro. Hart. Ke shtëpi është. Ma u Gjuj. Mu Gjuj. Shumë nejtë. Kam pozitën mirë, Dana të në mësë qështë. Po, kam pozitën mirë. Erdi kartë jetë. A je mirë ti, Dana? Mirë, bro. O, qink. Në kërsh, ikën. Do. A më ka e do? Me kërë rjenë do tjerë këtu? Rjeti mu kanal. A më kanal live streami? Rjeti! Rjeti! Të rjeti! Rjeti shipe, rjeti, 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 kuku! Ku a rjeti m'ka më kanal kete bro! Sikur pare që m'dodhin diskar dy herë! Ku janë, ku janë? Armani më si me armani! Ja! Bravo! Ja, ma se kështu hi! Gjitë, bravo, bravo, bravo. Shkoj të janë për. Po bro, janë në oka 2. Armani, shkoj shpejt, shpejt. Ashtë noj! Ashtë noj! Se dija të një me morë, jo, kush do me morë? O, që shënëmi! Ku është? Pop shumë bro. Ka dhe të shpia. I hatë Armani kësate. Mësë rrishë tu Armani. Prit, prit, pëtë. Janë të ardhë. My fair. Oh, just a pam horse. Ik am fair, munosh mo ik bro, munosh mo ik stash. Ik. Ik, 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 ik. Jo bro, se on hipa nat me mu ty. Jo, fair, munosh bro me hip. Po po, munet, munet. Kështu edhe Arman, Arman hajde për mas vlaçko, ec për mas. Arman, Arman, es mas, Armani. Mas shpijes, Armani, mas shpijes. Qate, mi është. Ik për këtë lomës gjyngë nga. Nja ka finish. Uuuu, nosa. Ja.
Shtova. Kujdes bro se del flakat. Flakat dalt edhe ty denne qeqe. Ti pëm kryen stres. Mo bre. Ajde që ta është lëm. Ej, mosë po përdoll, më dalë është të fush. Se edhe njerëzit gjujnë, ti në më gjujt. O, e blin rama, o, pusi. Mirë se headshot. Ku kejt kuq këto e? Knock knock që Ja ja, këta për mas armanin arme, këta për mas. Shumë falem dejt për support. Përgjim ademi për shëndetit, shqipe mirë se erdhe vlasht. Dhe në thuj ferit. Në të shoj invite, apo të vjen u që ke lindi. Maybe. Maybe bro, maybe. Mirë alo. Në mësë mërzit, pa të shumë s'ka fitore. Ma në mërë bro, ka herë është lezet edhe spectate me bo. Me po ferqeni që shpoj bo stila e në mis. Apo e pastroni serverin. Po bro, po pastrin ke mik. Mështunok në tash. O, falem derit Leonard Goshi, zotit rujt bla. Gaming Pro, përshëndetje, mirë se erdhe. Antonio Mema, dënu rushi. Perfect time bro. Ko ej, sa kom kapa këto ej. Claudio. Se kato ka qëta. Ej. Opa. Ok, ha? Ok, ha? Se pojnë push fill. Prej është larga këmë më? Valla bro. Ha? Këm ka kopë qërë s'kët është ta. Unë minohë më s'oshtë ta bëmë më? Kur e shofa këmë më? Ha, e qiqë. Kalza e manin ku t'vim bro, kalza. Dhe në majtë qarti, je. I lëtë është manin. I ka mani tash, se jënë vetë. Dytë nuk t'jo këta. E di, bro. A mosh me pështu? Amani, a mosh me pështu? Shkun kajt. Bravo, Gigi. Pështu, Amani, bre, se jëmë shumë kajt. I ku firë. Okej. Kalëza për... Për pak se u lollë, për thërë. Se, Amani, taknojnë këngën e qënë mullës. O, në kam po! U, shit! Gjue një gajnë atë fërë atje. Qëto ashtë? Te kështë të shpia të koqe. Mo se. Këtu është? Për mas? Ja, shumë duke të poni. Hajde të une! Ka gjyët! Nore, në majtë të këtë rana. Auuu, qa kom kap. GG. Ava me, kur shdani... Hajde merë si të vest, Armani, së është i mirë shumë. O, ti gjuj pluma të apë mes. Qërë? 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 Në kam 15% bështë të e vesh. Kan? O, e lojsh këta ho, bro, se baj lojna me ty. Armani, a more lutin? Të morën kirin. A vejmi nëra ty. Nëra a vejmi nëra ty. Jo. Kom po bol, bro, nisë shtoti kam a lejtja nëra ty. Arlem Goshi, falim derit. A ti e për e lopur në Dion. Dhe në majtë qatë, përshëndetje, Leonard, përshëndetje, më mërësërë. Ka të vetë, a full squad në nuk. Jo, më lajkë ishe, më dhe thëshë në të këtë e sëshë. Qërështë të qështë të këtë? Të
fucking cop snatch us on my mini, yeah, the Reni Bell ba cop lot lutar të mirë bro, nuk punon me cilsu skuadrën si më të mirë. Mbas po më duket një lag e ki W. Mana. Pas mollorit W. Unë ja kom dhe në firë e vrati pa sharapt. Qapi gjuj e vlog s'po t'je kuen pse më vlog pse pse katastrofale.